Në linjën e mesme po luftohet pasi Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli vendosën që të bombardojnë Iranin. Por duket se Irani, përndryshe në luftime direkte me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Izraelin, ka filluar që të luftojë dhe vende fqinje. Për të folur mbi çfarë ka ndodhur realisht gjatë kësaj lufte dhe si po përshkallëzohet lufta, kam të ftuar në një lidhje direkte Blerim Sherifin, i cili jeton në Kuvajt. Blerim, faleminderit shumë për intervistën. Ju faleminderit edhe juve për ftesën për këtë intervistë që ta zhvillojmë së bashku. Blerim, si paraqitet gjendja atje? Të them drejtën, gjendja është jo e mirë, edhe pse dje unë vetëm se jam kthyer në Kosovë me bashkëshortën, por deri dje ishim në Kuvajt nga dita kur filloi edhe sulmi me datë 28 shkort. Atje apo më konkretisht lufta kur filloi, dje jam kthyer në Kosovë. Si është paraqitur gjendja në momentin që ti ishe atje? Të them drejtën, kështu, lufta në Kuvajt filloi atë ditë, siç e thash, me datë 28 shkurt dhe panik kishte në popull deri në një masë, jo në atë masë sa të bëhet shumë panik, rëmuj, mirë po njerëzit filluan të friksoheshin dhe ishte një lloj ndjenje jo e mirë nga se çfarë do të bëhet apo çfarë përmasa do të marrë lufta në lindjet mesme, nga se përflitej shumë që dhe frika ishte mos lufta do të përshkallëzohej më shumë dhe do të përfshihej i gjithë gjiri përsëri, të gjitha vendet e gjirit. Gjendja ishte ende stabile dhe vazhdon të jetë ende stabile edhe pse ende kemi kontakt me disa kolegë dhe shokë që janë ende atje. Transporti ende funksionon, jeta zhvillohet ende jo në mënyrë të zakonshme, mirë po njerëzit vazhdojnë të mos ekspozohen shumë, vazhdojnë më shumë të qëndrojnë brenda hapësirave të mbyllura dhe është një gjendje më kujton të sikur atë kohën gjatë Covidit, pandemisë, kur thuaj se çdo gjë ishte paralizuar. Shkollat dhe universiteti kanë kaluar online tash prej datës 28 shkurt do të thotë, dhe çdo gjë është online, nga se frika është që mos po ka ndonjë sulm edhe në objekte apo në civil, gjë që të parandalohet një sulm më i madh diçka dhe stafi, nxënësit dhe të tjerët janë rekomanduar që të punojnë nga ambientet e mbyllura, nga apartamentet. Besoni që do zgjasë si luftë, pra si parashikohet, po themi qoftë edhe nga çfarë ke mësuar atje në Kuvajt, po edhe nga duke qenë se e njeh shumë mirë edhe botën arabe? Të them drejtën, unë nuk jam ashtu njoh si politika dhe i rrethana se si do të zhvillohet, mirë po për aq kohë sa jemi atje dhe informatat dhe lajmet, mediat, siç e raportojnë atje dhe siç jemi të gjithë tani edhe dëshmitar të asaj çfarë po shohimi, nuk shihet një fund i shpejt i luftës. Nuk e di se sa do zgjas dhe thuaj se askush nuk e di se sa do zgjas kjo luftë, mirë po atje njerëzit janë sikur të përgatitur që kjo luftë do të marrë pak më shumë kohë, do të zgjatë pak më shumë, njerëzit kanë filluar të përgatiten ndoshta në atë kuptim për një luftë më të gjatë. Ata që janë të huaj në Kuvajt, një numër i tyre veç se kanë bërë evakuimin, janë larguar në vendet e tyre, një numër vazhdon ende lëvizjen nga Kuvajti për të kthyer në vendet nga ku vinë, do të thotë, një numër ende vazhdon të jetë aty me shpresë që lufta do të përfundojë së shpejti, që të mos marrin rrugë dhe kthimin për vendet e tyre. Po shohim se si do të zhvillohet më tutje dhe tani unë nga që jam kthyer në Kosovë dje dhe ishte një rrugë mjaft të gjatë nga se aeroporti në Kuvajt është mbyllur nga dita kur filluan sulmet,
pastaj ne kaluam nga Arabia Saudite, pastaj në Stamboll në Turqi, pastaj në Kosovë. Dhe shohim se njerëzit janë duke lëvizur me të madhe dhe janë duke spaku duke u larguar për një kohë sa që gjendja të qetësohet pak apo të mbarojë atë lufta. A ka shqiptar të tjerë në Kuvajt? Po, kemi aty ku jemi ne në Kuvajt, jemi një grup shqiptarësh nga Kosova, nga Shqipëria, nga Maqedonia, të cilët punojnë atje, janë në profesione të ndryshme, shumica janë mësimdhënës në shkolla të ndryshme, qoftë shkolla të mesme apo në universitet, dhe shumica nga ata thuaj se janë larguar dhe kanë përkthimin në vendet të tyre, disa në Kosovë, në Shqipëri dhe në Maqedoni. Bleri, ma ka gjasa që t'i rikthehet normalitetit lindje mesme dhe a do ketë ndonjëherë paqe atje? Të thënë drejtën, prap ajo nuk është se unë mund të parashoh çfarë do të sjellë e ardhmja, po gjithmonë me shpresë që shumë shpejt kjo luftë, ky konflikt i armatosur do të përfundojë dhe gjithçka do t'i kthehet normalitetit, nga që njerëzit janë të frikësuar me atë se çfarë do të ndodhë, mos do të ketë ndonjë konflikt me përmasa më gjera ku do të përfshihen edhe vendet e tjera dhe jeta do të përshkallëzohet edhe më shumë. Dhe shpresa është që një ditë shumë shpejt do të përfundoj ky konflikt, kjo luftë dhe do të normalizohet jeta dhe jeta do të vazhdojë përsëri, nga që ne edhe atje me nxënës që ishim kaluam të gjithë online dhe ishte ajo ndjenja se kjo mënyrë e punës, ky mënyrë i ligjërimit do të ishte jo edhe efektiv, nga se tërë kohën dëgjoheshin krisma, dëgjoheshin interceptime të ndryshme kur u bëheshin drone dhe raketa që vinin nga Irani dhe ishte një kohë jo e mirë edhe për të mbajtur me sema për të punuar. Blerim, kur të qetësoj situata, keni dëshirë të riktheheni në Kuvajt prapë apo do jetoni në Kosovë? Them drejtën, tani në Kuvajt thuaj se shumica e shkollave me rekomandimet të Ministrisë së Arsimit kanë kaluar në pushim semestral të parakohshëm, me që është tani edhe përfundimi i Ramazanit, është koha e Bajramit dhe pushimi pranveror, vetëm se në shumicën e shkollave ka filluar nga dje, në disa shkolla fillon nga java e ardhshme dhe me që ne ishim në pushim, do të thotë atëherë vendosëm që të kthehemi në Kosovë spaku derisa kjo kohë të qartësohet. Edhe udhëzimet e shkollës ishin që me që ne jemi duke ligjuar online, atëherë mund të kthehemi në Kosovë derisa të qetësohet gjendja, pastaj nëse qetësohet gjendja do të kthehemi prapë dhe të vazhdojmë aty ku kemi lënë. Bleri, faleminderit shumë për intervistën. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë.